Jemi te porti i peshkimit dhe këtu kemi ndërtuar markatën e peshkut për, për gjithë bashkinë e Vlorës, por edhe gjithë qarkun. Është një markatë që Ministria e Bujqësisë ka bërë një investim rreth 1.5 milion euro për të siguruar të gjithë mbarëvajtjen e sektorit peshkimit, që nga mënyra se si duhet ta sjellin në një ambient të sigurt për ta magazinuar, për ta çuar në një dhomë frigoriferike, por edhe në eksport, sepse ne do të marrim edhe certifikatën për eksportin, pra të gjithë peshkatarët nuk do të kenë më nevojë të bëjnë një ambient të tyre për të siguruar një sipërfaqe të caktuar apo edhe për të certifikuar gjithë ato produkte të cilët duhet të çojnë në eksport. Pra do pikërisht do të jenë këtu, këtu kemi rreth 15 dhoma frigoriferike, këto do të jenë ambientet e zyrave për çdo sektor, pra për çdo biznes. Është një ambient totalisht i ri, ku 28 anije do të do të kenë mundësi që këtu të sjellin gjithë produktet e tyre, që të kenë më pas pastaj eksporte apo edhe mundësi të tjera tregtimi që janë për qytetarët, por edhe tregun vendas. Zoti ministër, përshëndetje të gjithëve. Atëherë një pjesë gjërave ju i shpjeguat, por unë do ta nis nga fillimi i procesit ku i gjithë produktet e peshkimit do futen nga ato dyer, edhe ke zyra e parë është do jenë inspektorët e kontrollit, që inspektori i AKU-së, inspektori i peshkimit, pra gjithë organet ligjzbatuese të cilat e kanë detyrë funksionale mbarëvajtjen e këtij procesi. Siç mund ta shihni, ne këtu në tërësinë e saj kemi 15 dhoma frigoriferike, dy nga këto janë ngrirëse, dy janë për prodhimin e akullit dhe pjesa tjetër janë freskuese. Në pjesën ballore që ne kemi janë zyrat e punëtorëve, të cilët do shërbejnë për sistemimin dhe ekspozimin e gjithë produkteve peshkimit, të cilët do të jenë vendosur në mes, sepse këtu presupozohet që do jetë një ambient steril, ku nuk do ketë njerëz të cilët do jenë duke prekur apo duke sistemuar përveç se punëtorëve të shërbimit, pra sepse kemi një siguri ushqimore. Siguria ushqimore është në nivelet maksimale, pra në standardet e Bashkimit Evropian. Në pjesën sipër kemi vizitorët të cilët janë të interesuar për të parë produktet e peshkimit, ndërsa në dhomat e vogla që kemi përballë janë dhomat të cilat do jenë dhomat e të thuash të tregtarëve të peshkimit, të cilët do kenë zyrat e tyre, do jenë të abonuar dhe që të blejnë gjithë produktet e peshkimit për nevojat e tyre. Kjo është një nga dhomat ngrirëse, siç mund ta shikoni, kjo është minus 8.2 gradë tani. Janë investime totalisht të reja, me gjitha parametrat e teknikë. Kjo është minus 18 gradë janë, po aktualisht nuk ka shkuar, është 8.5, minus 18. Kjo qendër është dhe strategjikisht është shumë afër edhe portit peshkimit ku për peshkatarët është një një akses shumë i lehtë, i cili siç e tha edhe ministri që kapacitetet që kemi ne kemi aktualisht janë për 28 peshkarexha të cilët sjellin produktet e tyre. Pra kemi të bëjmë me një standard i cili është brenda parametrave europianë. Kjo markatë nuk ka asgjë më të vogël se sa mos them që ka kushte akoma më të mira edhe nga markatat të cilat ne kemi parë nëpër Europë. Zoti Ministër, unë gjej rastin t'ju falenderoj, sepse Vlora përveç historisë së vet edhe bukurisë natyrore, ka gastronominë pikën e saj të fuqishme, edhe gastronomia e qytetit të Vlorës pa diskutim që ka produktet e detit kryesor. Edhe sot në këtë ambient ne jemi në një stad të ri të zhvillimit të tregut të gastronomisë në fushën e prodhimeve të detit, ku ky ambient, ashtu siç dhe ju e theksuat dhe sqaruat, nuk do të ketë të bëjë vetëm me përditshmërinë, pra me markatën e përditshme ku njerëzit mund të vijnë dhe në kushte shumë të sigurta të blejnë produktin e tyre, që tashmë siguria ushqimore është një detyrë specifike për këdo zyrtar dhe punonjës të administratës, por njëkohësisht dhe vetë peshkatarët në ditën e tyre të lodhshme, produktet e tyre mund t'i kenë në këto dhoma frigoriferike në kushte dhe në standarde shumë të rëndësishme për cilësinë e produkteve detare. Është një projekt vërtet ambicioz, por i domosdoshëm dhe na vjen në një moment ku siguria ushqimore është detyrë jo vetëm për plotësuar kushtet, sepse ne jemi duke futur në në Evropë, por është detyrë qytetare ndaj çdo njeriu që sot në Vlorë vjen si turiste edhe vjen dhe si për të shijuar dhe produktet e detit. Kështu që unë ju falenderoj edhe shpresoj sot që të jetë një fillim i mbarë për gjithë peshkatarët. Ne sot bëjmë dorëzimin tek ju, që kështu ta gëzoni ju dhe peshkatarët dhe gjithë qytetarët e Vlorës. Po, faleminderit. Ta gëzoni.